Vashdojnë debatet, komentet dhe analizat pasulmit në Vjenë. Macedonia e Veriut është në fokus veçanarish pasi disa prej sulmusve janë shtetas të vendit tonë, e nga anë atjetër edhe një viktim kishte e prejardhe nga veleshta e strugës, në i gjipi 21 vjeqarë. Kjo temu diskutua edhe në emisioni Klik Plus në televizionin 21, ku iftuar ishte ushtruesi dëtyrës kryetari bashkësis, fetari islame Shachir Fetahu. Akti terrorist nuk ka të bëj, as me islamin, as me shqiptarizm. A i shtoj se shqiptarët janë të njohër për tolerancën ndërfetare, por dikush dëshiron të shkateroj këtë vlerë. Dua të them se këto raste makabre të këtila janë raste individuale që nuk kanë të bëjnë as me traditën tonë komtare e as me parimet tona fetaro islami. Profesori i siguris bashkim Selmanit e kësoj se shërbimet sekrete godasin fëmijet në përmjet fes pasi që ata janë kategori më ndjeshme. Nuk është e rastin, kjo është e mirë organizuar. Hajdi të shofim e të armën, ka që i prodhimi qërë për të armën. Qoftë automatike armë ose elementit tjera që në kontinitet dhe të të shofim rësisht. Kjo është edhe një bingjene, nuk bajmë asë një lojtë përgjithësie si kom. Se ter ishtë që terrorizmi, pikërisht terrorizmi vrau komunitetit shqiptarë. Dhe kjo është një element tjetër me të cilën ka i mbëllbimi. Dërsa gazetari Arven Ratkoceri tha se në Balkan egzistojnë grupet të cilat i radikalizojnë dhe indoktrinojnë të rindë. Nëse merë një të dhanë shqiptartë në Balkan, në kanë prodhuar për kokë banori, më së shumë të ushtar për, për isisim. Ushtru e si detyres në kryet të bëfejisë në Shashir Fetaun, gjarjet e fundit që ndodhën në vjeni quajti akte barbare dhe terroriste, që ndër të tjera janë në dëm të fest dhe kombit, si pasi qeveria austriake kanë në kontrol zhamit që drejton nga shqiptarët atje.